Hapim seancën plenare. Në bazë të nenit 30 të Rregullores, ju bëj të njohur rendin e ditës për seancën e sotme plenare. Ju lutem, të gjithë deputetët të zënë vendin, të respektoni Rregulloren! Respektoni Rregulloren! Deputetët të zënë vendet dhe të ndërprisni veprimet e dhunshme, të palejuara nga Rregullorja. Sot në rend dite kemi miratimin e procesverbalit të seancës plenare të datës 11.12.2025. Pika e dytë, njoftime. Pika e tretë, projektligji “Për ratifikimin e Traktatit të Riadit për disenjot dhe të rregulloreve sipas këtij traktati”. Bërë në Riad, më 22 nëntor 2024. Projektligji “Për kujdesin alternativ në familje në Republikën e Shqipërisë”. Pika e pestë, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 10221, datë 4.2.2010, “Për mbrojtjen nga diskriminimi”. Pika e gjashtë, projektligji “Për disa ndryshime dhe shtesa... Dëgjohet! Dëgjohet! Okej, hajde, mbaje të hapur. Në ligjin “Projektligji për vullnetarizmin”. Pika 8, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 155/2020 “Për ndryshimet klimatike”. Pika 9, për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve. Pika 10, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 25/2022 “Për mbështetjen dhe zhvillimin e start-up-eve”, të ndryshuar”. Pika 11, mocion “Për zhvillimin e debatit për masat e marra nga Shqipëria”. Suksese dhe punë të mbarë! Fillojmë me çështjet sipas rendit të ditës. Ju kujtoj Rregulloren. Në bazë të Rregullores, ju jap masën e parë “Tërheqje vëmendjeje”. Zoti Balliu, e dytë “vërejtje”. Zoti Balliu, ju jap masën e tretë “Heqje e të drejtës së fjalës për sot”. Zoti Balliu përjashtohet nga seanca e ditës së sotme. Po deputetët? Po deputetët? Po të ulen deputetët, pra, dhe të ikë edhe garda. Të ulen deputetët dhe të largohet garda pasi të ulen deputetët. Po uluni, pra, dhe do ta nxjerrim gardën, patjetër. Po si ta bëjmë, Albana? Po si bëhet, Albana? Po si ta bëjmë? Të shkatërrojmë Parlamentin? Miratimi i procesverbalit. Po çfarë të bëjnë ata, o zoti Bardhi, çfarë të bëjnë ata, ndërkohë që këtu bëhen veprime të dhunshme? Si, në ç'mënyrë? Në ç'mënyrë? Si, si, Bardhi, si? Si të ikë garda? Ju jeni duke bërë veprime të dhunshme, duke... Procesverbalin e keni marrë në rrugë elektronike. A ka ndonjë vërejtje? Miratohet procesverbali. Kalojmë te njoftimet. Ju njoftoj se në Kuvend